Raporti vjetor i rjetit gazetare të sigurt për Ballkanin Perëndimor thekson se gjatë vitit 2021 në Shqipëri u regjistruan shenja të përkeqësimit të lirisë së shprehjes, të drejtës informimit dhe lirisë së shtypit. Në raport theksohet se ndikimin më negativ ndaj lirisë së shprehjes dhe lirisë së medias e jep lidhja e fortë mes interesave ekonomike dhe politike në media, ku përfshihet edhe ndikimi i krimit të organizuar. Përdorimi i mediave për shantazh rrezikon të bëhet diçka normale në Shqipëri, thuhet në raport. Autoria e këtij raporti, Bleriana Bino, thotë se mediat janë përqendruar në disa pronar familje, të cilat i përdorin ato për ndikime politike dhe përfitime ekonomike. Disa nga problematikat kryesore që vihen re për 2021-shën janë së pari ndërthurja simbiotike e vazhduar ndërmjet interesave të fuqishëm ekonomik, politik dhe në disa raste dhe me krimin e organizuar, që çojnë pastaj në një akses të kufizuar në informacionin publik për gazetarët, sidomos ata që janë kritik dhe investigativ. Së dyti kemi të bëjmë një përpjekje tashmë të strukturuar nga të gjithë aktorët, qofshin këta politik edhe ekonomik të fuqishëm për ta bërë gazetarin profesionale dhe të pavarur, të panevojshme. Zonja Bino vlersoi se viti 2021 ishte viti i përqendrimit më të madh të pushtetit politik, një nivel i lartë korrupsioni, rënje fuqisë transformuese të procesit integrimit evropian, polarizim i skajshëm politik pozitë opozicie dhe brenda vetë opozitës, si dhe ndikimi social-ekonomik i krizave. Në këto kushte ushtuan vështirësitë edhe për mediat. Rjeti për gazetarët e sigurt ka regjistruar dhe raportuar 14 raste sulmesh fizike kundër gazetarëve të televizioneve News24, Ora News, Fox News, Top Channel dhe A2CNN. Autoria e studimit për Shqipërinë, Bleriana Bino, thotë se dhuna fizike ndaj gazetarëve është vetëm një pjesë e vogël e vështirësive të tyre të shumë llojshme, nga kërcënime dhe mungesa e transparencës prej agjencive shtetërore dhe deri te kushtet e vështira të punës dhe presionet ndaj gazetarëve prej vetë pronarëve. Është e nevojshme të ketë edhe ndryshime strukturore dhe sistemike që kanë të bëjnë me transparencën e pronësisë së medias, me konfliktin e interesit, me përmirësimin e transparencës së institucioneve dhe aksesin e informacionit publik dhe mënyrën se si rregullohen, po themi, ose monitorohen mediat e mëdha audiovizuale dhe radio televizioni publik shqiptar. Ne duhet të kuptojmë që e ardhmja e demokracisë së Shqipërisë, sado e brishtet jetë ajo, do të ndikohet dhe ndikohet në mënyrë të fuqishme nga mënyra se si ne i qasemi medias dhe lirisë së shprehjes sot. Raporti mbi treguesit e nivelit të lirisë së mediave dhe sigurisë gazetarëve në Shqipëri thekson se autoritetet në mënyrë të tërthort bën një mori presionesh që të duket si e vjetruar gazetaria profesionale dhe ndërkohë ngrihen fushata shpifse kundër mediave, bëhen padi në gjykatë për shpifje, ka kërcënime me padi kundër gazetarëve investigativ. Ky është viti i dytë që Rjeti për Gazetarët e Sigurt të Ballkanit Perëndimor nxjerr raport për Shqipërinë. Njëkohësisht me këtë raport dalin raporte mbi gjendjen e medias edhe për 5 shtete të tjera në rajon dhe për Kroacinë. Për Zërin Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.